Në deklaratën e saj të radhës për inceneratorët, Partia Demokratike kërkoi nga struktura e posaçme antikorrupsion të vihet në lëvizje sa më parë pas denoncimeve të njëpasnjëshme të opozitës. Deputeti Belind Këlliçi tha se është momenti që SPAK të tregojë se mund të zbardhë aferën ose të vërtetojë se po pengohet për të vënë përpara përgjegjësisë të gjithë zyrtarët qeveritar. Si ka mundësi që gumzhin e gjithë Shqipëria dhe vetëm ju nuk flisni? Çfarë ju mban gojë mbyllur? Apo më mirë, pyes me drejt, kush e ka fuqinë që juve t'ju mbaj gojë mbyllur? Përse qeveria vjon të disbursoj qindra mijëra euro për pronarët e inceneratorëve që sot janë në kërkim ndërkombëtar? Përse Mirel Mërtiri ende nuk është i shpallur në kërkim ndërkombëtar si partnerët e tij në biznes dhe në jetë, Klodian Zoto dhe Stella Gugallia? Inceneratorin e Tiranës, Partia Demokratike e veçon si më spektakolarin për vjedhje, pasi si pasaj ai nuk ekziston, edhe pse me mijëra dollar paguhen çdo ditë. A mundet vetëm njëri nga ju, që për hir të drejtës informimit, t'i tregoj shqiptarve pamjet e inceneratorit të Tiranës? Ku është? Kush e ka parë? Si duket? Na e tregoni se si duket një incinerator. Nuk mundeni dot sepse në fakt inceneratori nuk ekziston. Mbetjet e Tiranës futen sërish në lëndfillin e Sharrës, aty ku janë futur edhe më parë. I vetmi ndryshim është se tashmë fatura shqiptarëve u shkon edhe për procesin e incinerimit. Teksa opozita del çdo ditë para mediave për të bërë publike fakte të reja për aferën e inceneratorëve, kreu i SPAK Arben Kraja garantoi një ditë më parë se për këtë çështje do të ketë hetim të plot dhe se përgjegjësit do të vihen para ligjit.